Pak më herët kemi patur një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Arben Gjata, shefin e kirurgjisë në QSUT dhe rektorin e mjekësisë. Do të kemi një tjetër komunikim. Kam të ftuar konkretisht në këto momente zotin Enver Roshi në studio. Mirëmbrëma zoti Roshi, faleminderit që jeni këtu. Mirëmbrëma. Zoti Roshi është epidemiolog, doktor shkencash dhe doktor profesor i shëndetit publik. Doja ta nisja bisedën me ju. Jemi një javë pas konstatimit të rastit të parë me COVID-19 të prekur tani. Në çdo dalje të task force-s bëhet përditësimi i dhënave. Deri më tani kemi 563 raste të testuara, shifër zyrtare, kjo e raportuar nga task force-a, nga të gjitha shifrat që na janë bërë të ditura dhe që besoj ju i keni ndjekur me vëmendje. Për çfarë nivelit të epidemisë mund të flasim? Tani që nga dalja rastit të parë në Kinë më dhjetor të 2019-s, edhe përhapja e saj në jashtë Kinës, unë shpreh bindjen time se shpallja e pandemisë botërore do të ishte bërë më përpara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Pak në disa javë më parë. Këta e kanë shprehur edhe në disa rrjete mediatike të shprehur nga unë, pasi Organizata Botërore e Shëndetësisë kishte të gjitha të dhënat dhe eksperiencën e nevojshme, bazuar dhe në epidemitë të mëparshme, siç ishte SARS-i, apo avian flu, apo epidemitë tjera, të cilat në izolimi i tyre në kohë do të bënte mundur që ne të mos përballeshim me situatën e sotme. Ajo që pritesh në ndërkohë do ishte mirë që në faza fillestare të daljes rasteve të para në Kinë do të ishte bërë bllokimi apo i daleve nga Kina, me qëllim që epidemia e dalë në Kinë të bllokohesh në vend dhe të mos prapësh në kontinentet tjera. Tashmë jemi vonë shumë në aspektin e asaj që duhet bërë, gjithsesi nuk është asnjëherë vonë me masat e marra që ka bërë Europa, Italia dhe së fundi Shqipëria. Bijet që tendenca e rasteve të ndërlikuara apo atyre që kërkojnë ndihmë mjekësore në intensive care, pra në reanimacion, të jetë në shifrat më të ulta se ajo që pritet të jetë. Nga ana tjetër, unë them që kurba epidemike e javës së parë ka tendencë të rritet, ajo ka smundja ka vetë zhvillimin e vetë epidemik, kurbën e vetë, dhe se pritet që piku i epidemisë pra në Shqipëri të jetë në këtë 10 ditësh pra të fundit të muajit mars, pas cilët pritet që të ketë edhe tendencë rënje saj. Natyrisht numri rasteve që do të shfaqen në ditën në vijim do të jetë konform edhe masave të marra nga qeveria dhe i gjithë institucionet shëndetësore në Shqipëri, por edhe vetë ndërgjegjësimi i publikut për të kufizuar në minimum atë që thuhet burimi i infeksionit. 3,5 kryesore të epidemisë është burimi i infeksionit, mënyra e transmetimit dhe ata që e marrin këtë. Nëse ne izolojmë në mënyrë të ndjeshme apo thuajse zero burimin e infeksionit, pra persona që kanë qenë në kontakt me epidemin apo me vatra epidemike, ato izolohen apo vetë karantinohen, atëherë bëhet e pamundur që në kohë rekord për 2 javësh të bëhet transmetimi i virusit ke pjesa tjetër e shëndoshë e popullatës. Gjithsesi, masat e marra dhe kontrolli i mostrave deri tani që ka qenë 562 në mos gaboj, dhe dalja e pozitivitetit në 51 raste është një shifër që për popullsinë shqiptare është relativisht i pranueshëm. Gjithsesi, ne presim që në ditën e vijim të kemi edhe një rritje të lehtë të numrit rasteve në Shqipëri për të kapur pikun e saj dhe mas pikut të ulet të numrit rasteve të bjerë. Numri 51 i rasteve të prekura, siç është raportuar deri më tani ju e cilësoni i pranueshëm, nuk është i lartë? Unë them që është i pranueshëm, kjo sepse neve këtu është raste kumulative të tyre, nuk është raste të po të shikojmë tendencën ditore të tyre, tendencën ditore nga java e parë tani, tendenca është një rritje të numrit të rasteve. Për shtim të ditës së djeshme ku kishte 4 raste, ditët e tjera numri rasteve është në rritje, nga 8 në 4 sot në 9 raste të tjera. Pritet që numri rasteve të jetë në rritje, pra mund të kemi nesër mund të kemi 10, mund të kemi 11 apo 12 raste, derisa arrim pikun e vet kurba epidemike, mas cilës ajo shikon edhe tendencën e rënies saj. Gjithsesi, kjo duhet parë konform dhe masave të marra nga qeveria apo nga gjithë institucionet tjera shëndetësore dhe qeveritare në lidhje me vetë karantinimin apo vetë izolimin e personave në shtëpi. Kjo do shoqërohet, kjo do të ulë në ndjeshëm, besoj, edhe numrin e rasteve, pozitivitetin e rasteve të kapura nga neve, nga institucionet.
Pak më herët, shefi OBSH-s, Organizatës Botërore të Shëndetësisë, këshilloi të gjithë shtetet, të gjithë zyrtarët e shteteve të prekura nga koronavirusi, COVID-19 që testoni sa më shumë, testoni, thoshte zoti Geprejesus, 563 testime, zoti Roshi, në harkun e një jave në Shqipëri. Ka një perceptim sikur është një numër i ulët testimesh, apo është një strategji kjo? Jo, kjo nuk është një strategji, sepse testimi i rasteve në Shqipëri bëhet konform thirrjeve që ka qendra kombëtare e emergjencave, urgjencës 107, këshillave që mjekët japin për personat në familje që ankohen për simptomat të koronavirusit, që janë shenjat përgjithshme, siç është temperatura, kollë e thatë, dobësia muskulore edhe problemet të frymarrjes. Natyrisht, mas këshillave që i jep edhe kjo mjekët që punojnë pranë urgjencës kombëtare, atëherë bëhet edhe evidentimi i rastit nëse ai ka nevojë apo jo për të bërë tamponi për të parë për koronavirus. Deri tani këto raste kanë vajtur, unë gjykoj që janë korrekte, janë më së miri dhe që se për numri raste përputhet me atë që ne kemi në realitet. Mund të ketë dhe raste që besoj se ka dhe një problem tjetër që numri telefonave ose thirrjeve telefonike që shkojnë në qendër kombëtare të urgjencës në Shqipëri ka qenë nga ditë e para ka qenë dikur ke 3.000, vajte në 5.000 deri në 100.000 thirrje. Kështu që numri i thirrjeve nuk është për të neglizhuar, pasi pasion vetvete edhe ngarkesën e smundshmërisë natyrisht që në thirrjet e shumta që janë, mund të ketë thirrje që janë të tjera që s'kan lidhje me smundjen. Por stafi i emergjencës apo urgjencës kombëtare në këtë ditëshëm ka bërë një punë të lavdërueshme ku unë gjej për Vendi për ta falendëruar për evidentimin e rasteve që ka nevojë për ekzaminime të mëtejshme apo për të marrë tamponin për të parë nëse ka apo jo koronavirus dhe për të parë pozitivitetin e tyre. Kështu që unë mendoj që jemi në rastet e pritshme të mundshme për vetë kapacitetin që ka Shqipëria për numrin e popullsisë, për shpërndarje moshore apo dhe lokalizimin e popullsisë në pjesë më të madhe të pjesës perëndimore të vendit, ku janë dhe kontaktet më shumë të personave që vinë nga vendet epidemike siç është Italia. Si përzgjidhen rastet që testohen? Është deklaruar se janë diku tek 500 raste të dyshuara që pritet të nënshtrohen këtij procesi, mbi cilat kritere bazohet? Tani, rastet e dyshuara përzgjidhen në bazë të vizitës apo konsultës që bëjnë mjekët në lidhje me ankesat që kanë qytetarët. Kur ato këshillohen dhe janë të nevojshme, atëherë merret ekzaminimi dhe përgjigjja merret brenda disa orë deri në 24 orë nga momenti i marrjes së tamponit. Natyrisht, në bazë të ankesave që kanë qytetarët, pra një temperaturë e lartë, një kollë e thatë e tyre, një vështirësi frymarrje, është një dyshim që mund të ketë një koronavirus apo një problem tjetër për viros. Natyrisht që krahas koronavirusit në Shqipëri çakollon dhe gripi i zakonshëm. Dhe ne jemi dhe në përfundim të gripit zakonshëm, edhe ndërkohë një tendencën e shfaqjes së koronavirusit me kurbën e vet epidemike që është në rritje dhe pritet që të arrijë pikun dhe të ulet. Pra këto të dyja ka një sezon të tyre tani dhe kështu që të dyja diagnozat janë pranueshme në gjithë shtresat apo kontingjentet e popullsisë tonë, veçanërisht për grupmoshat e po themi të moshës tretë, po themi kështu. Një ndër pjesët e punës task force-s ose të gjithë stafit që angazhohet, stafit mjekësor pas telefonatave tek 127 është besoj dhe ajo pjesa e hetimit epidemiologjik apo jo? Po. Në çfarë fazë është gjurmimi në vendin tonë dhe a kemi arritur ne në konkluzionin se për shembull një individ i prekur mund të ketë infektuar potencialisht 5 persona të tjerë, 10 persona të tjerë? Kemi ne një shifër të tillë? Tani bazuar në të dhënat që jep OBSH, Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe eksperienca e fituar deri tani nga dalja për herë të parë e virusit në Kinë në vende të tjera europiane siç është Italia, shkalla e infekciozitetit të virusit është 1 në 3 persona deri në 4 persona, por mesatarisht ke 3 persona. Tani në lidhje me shkallën e kontagiozitetit apo të infekciozitetit, ne përgjithsisht persona që vinë nga Italia u thirrje që në fillim që ata të vetë karantinoheshin apo të izoloheshin.
Natyrisht jo të gjithë njerëzit ka qenë të ngjeshëm për këtë dhe këshillat e reklamuara her pas here nga Instituti i Shëndetësisë Publike, nga task force apo dhe nga organizma të tjerë qeveritar dhe jo qeveritar dhe nga aktorë ndryshëm në Shqipëri, nuk ka qenë të gjitha të zbatueshme për qytetarët shqiptarë. Gjithsesi, mjekët, epidemiologët, hetimin e tyre e kanë bazuar në bazën e ankesave që kanë njerëzit. Në fillim, task forca doli me kontrollin e gjitha pikat kufitare në Shqipëri, siç është aeroporti i Rinasit, apo pikat kufitare të tjera hyrjet nga portuale, nga Durrësi, Vlora, dhe gjithë personat që hynë këtu kanë një database, kanë një kontroll dhe dihen se kush ka fluturuar ose ka ardhur nga Lombardia, nga Milanoja. Dhe kështu që kontrolli i personave apo nevoja për ekzaminime, për të marrë tampon, për të shikuar koronavirus, është bërë nga grupi hetimor epidemiologëve dhe i mjekëve që është përshëngitur në rastin e parë kur ata marrin në telefonin 107-ën dhe në bazuar në ankesat që kanë qytetarët e tyre. Janë shtuar 9 raste sipas dhënave të publikuara sot dhe siç është thënë nga zëvendës ministre Rakacolli, janë bërë 31 testime. Çfarë mund ta quajmë këtë? Kemi një agresivitet të ditëve të fundit të virusit apo kjo është e diktuar nga numri i testimeve? Tani numri i rasteve të pozitivitetit tyre me koronavirus bazohet në tamponet e marra, në bazuar dhe siç e thashë pak më lart në ankesat e qytetarëve dhe atë çfarë kanë sugjeruar epidemiologët për të marrë një tampon për ekzaminime. Natyrisht që pozitiviteti i tyre pasqyron dhe një lloj agresivitetit të përhapjes së koronavirusit, një tendencë në rritje lineare të epidemisë së koronavirusit në Shqipëri, e cila, siç e thash dhe pak më parë sërish, po them që ka tendencë rritje pra lineare të tyre, nga dita e parë deri në ditën e sotme, me 9 raste, në mos gaboj ditën e sotme, nëse jam i saktë në këtë sot. 9 raste, po 9 raste. Është saktë. Pra kjo shpreh tendencën në rritje. Gjithsesi, masat e marra edhe një herë, zbatimi i këshillave të mjekësore, pra për një kulturë shëndetësore të shëndetshme të gjithë qytetarëve, nëse respektohet kjo, ne do të bëjmë që regjimi i shpallur nga qeveria mund të përfundojë më shpejt, po dhe numri i pozitivitetit të birë, njëkohësisht edhe numri i ankesave të qytetarëve që telefonojnë 107-ën të jetë në rënje. Kjo do të shikohet në ditën në vazhdim, sepse do të shoqëruar edhe me krahas masave të marra nga qeveria. Zoti Roshi, me këtë ritëm dhe mënyrë testimi, përfshirë dhe masat e kërkuara nga qeveria, çfarë risku ka për hapja e mëtejshme e virusit? Tani, vetë izolimi... Duke i parë të gjitha? Patjetër, vetë izolimi dhe vetë karantimi i personave që në shtëpi, risku është i ullët. Ne flasim asnjëherë për risk zero në epidemiologji. Risku gjithmonë është i pranishëm, por nëse ne izolojmë personat që janë potencialisht të infektuar apo që kanë një histori ardhje tyre nga Italia apo një takim me këtë, atëherë risku është shumë i ulët pra. Nëse respektohet ditë qëndrimi i tyre deri në 14 ditë në shtëpi, vetë izolim në shtëpi. Risku është i ulët. Po nëse këta persona që kanë histori ardhje nga Italia apo kanë kontaktuar me personat që janë potencialisht infektuar, dalin dhe takojnë persona, atëherë risku shtohet, rritet. Dhe kjo risku shtohet me moshën, me gjinin, edhe me tendencën e grumbullimit tyre. Pra ku ka grumbullim personash, risku rritet. Në një moshë shumë të lartë, me 60-70 vjeç, risku është diku ke 3 herë më shumë. Ata që janë duampirës, risku është 14 herë për ta patur koronavirusin. Pra të smur kronik apo moshat e treta janë shumë receptiv ndaj virusit të tyre. Pa risku shtohet. Pa neve veçanërisht për moshat e tretë është absolutisht e ndaluar pra të dalin në terren, dalin jashtë, ata duhet të qëndrojnë të vetizolohen në shtëpi. Ne, zoti Roshi, sa kapacitete kemi? Sa ekzaminime mund bëhen ditë nëpërmjet tamponit ju përmend? Tani në kapacitetet në dijenin time, Organizata e Botërore e Shëndetësisë që në fillim ka bërë një furnizim pra të Institutit Shëndetësisë Publik, që është dhe qendra referente e Shëndetit Publik në Shqipëri, ka laboratori më të mirë të certifikuar nga OBSH-ja, ka dhe një nivel shumë të lartë
saksisë së vet, ka bërë një furnizim të mjaftueshëm për tampone, kjo në bazuar dhe në numrin e përgjithshëm të popullsisë që ka Shqipëria. Gjithsesi, nuk besoj se ka emergjencë tamponesh në institucion publik. Po si kapacitet, sa mund të kryen në ditë? Le të themi, unë nuk jam i fushës, po 400, 500, 1000, po, 20? Kapacitetet mund të jenë ke 200, 300 kapacitetet në ditë mund të kryen në djenin time. Po ndërkohë një qytetar e ka të pamundur të kryejë testin ose analizën, nëse mund ta quajmë vetë, nëse ai ka dyshim apo jo. Tani jemi në kohën që qytetarët duhet të referohen specialistëve, profesionistëve, duhet të orientohen ke numri 107, të diskutojnë me mjekun problematikën shëndetësore që kanë, ankesa që kanë, dhe të ndjekin udhëzimet që jep mjeku apo epidemiologu që është në telefon me to. Pra, ai duhet të ndjek ato sugjerime që jep mjeku. Pa nuk mund të shkosh vetë në institucion publik për të çuar tamponin. Gjithçka bëhet orientuar dhe organizuar nga task forca, e monitoruar me ata dhe përgjigjja vjen prapë nga sistemi i informacionit që ka ngritur Ministria e Shëndetësisë për të ardhur në ndihmë qytetarëve. Kështu që nuk është nevojshme qytetarët të shkojnë në institucion publik vetë. Pa, sepse nuk ka arsye. Derisa sistemi është në linjë, ka qenë se sa ta funksionon, qytetarë nuk duhet ta mbyllin telefonin dhe kur telefoni del zën. Ai duhet të rrijë në telefon derisa të marrë përgjigjen e dhënë nga e dur nga qendra e urgjencave, qendra kombëtare e urgjencave. Kjo është për gjithë qytetarët kudo ku janë. Tani Shqipëria ka një veçori të mirë që krahas atë fenomenin e urbanizimit të vetë se ka arrit në krahasim me vendet e tjera, kështu që ka popullsi që janë në fshatra të izoluara ku virusi është vështirë të arrijë, kështu që fatmirësisht kjo ndikon në uljen apo numrin e pakët të nevojave për testime. Po njëkohësisht pritet dhe që pozitiviteti i koronavirusit të jetë më i ulët, sepse lokalizimi i popullsisë në fshat e bën të pamundur për marrjen e virusit. Po të shikosh dhe hartën gjeografike të numrit të rasteve që kanë dalë deri tani pozitiv janë nga Tirana, Durrësi, Fieri, Elbasani, Rogozhina, pra është pjesa perëndimore e Shqipërisë ku dhe kontaktet janë më të mëdha, por edhe numri më i madh i personave të emigruar për shembull, që kanë emigruar apo janë në Itali, janë nga kjo zonë bregdetare. Pjesa tjetër e Shqipërisë emigrojnë në zona të tjera siç Greqia apo vende të tjera, por që është më e vështirë për të qenë në kontakt për të marrë atë burimin për të marrë apo për të qenë receptiv nga infeksioni. Nëse ne nuk kemi kontakt në burimin e infeksionit, virusi nuk merret. Pra, do të kesh kontakt me personin e infektuar që të merret virusi. Pa kontakt nuk mund merret. Zoti Roshi, në raport me çfarë po ndodh në Itali me testimet, po të krahasojmë në përqindje ose në shifra, bazuar tek testimet që bëhen ata në Adriatikut dhe në vendin ton, rezultatet flasin për një shtim këtu tek ne. Ka një shtim të rasteve, pra që thash dhe pak sepse ajo kurba epidemisë ne jemi në ngjitje. Por të mos harrojmë që kemi disa veçori të ndryshme nga popullata e Italisë, veçanërisht në Italisë, për arsye sepse shpërndarja e popullsisë sipas grup moshave në Shqipëri. Shqipëria fatmirësisht karakterizohet nga një grup mosh më e re, mosha mesatare në Shqipëri është diku 36-40 vjeç. Grup mosha e tretë në Shqipëri përbën një përqindje më të vogël, pra diku ke 13%, pra, dhe proporcioni i personave të sëmuar apo që e kalojnë me komplikacione koronavirusin është më i vogël. Kurse në Itali, grup mosha e tretë është një përqindje e madhe e popullsisë, mund të jetë 20-25%, dhe po të shikosh dhe mosha mesatare të persona me koronavirus apo që kanë pas fatalitet, pra që kanë humbur jetën, është diku ke 80 vjeç. Kurse në Shqipëri, proporcioni i moshave të vjetra në Shqipëri është krahasuar me totalin e popullsisë është shumë i ulët. Dhe që veçoritë e virusit, megjithëse jo të tëra njihen, por disa prej tyre njihen që ky virus prek më shumë moshën e tretë, prek shumë pak moshën e mesme, kurse moshat fëminore të tyre e kalojnë virusin, e kalojnë periudhë gripale shumë mirë. Pra. Dhe kjo është një veçori e popullatës shqiptare.
Zoti Roshi, a ka një, le të themi, a i drueni një numrit lartë sa mendoni se do të shkojë, ose si përfaqësuesi atyre që po angazhohen në të gjithë këtë situatë, sa mendoni se do të shkojë numri totalit prekurve me COVID-19? Tani, numri totalit prekurve në Shqipëri, ne presim që të mos kalojë shumë disa, më themun, tani këto janë gjithmonë parashikime, ne parashikojmë dhe parashikime jo gjithnjë, po thash edhe një herë që masat e marra nga për autokarantinimin apo autoizolimin e personave që jetojnë në shtëpi, kufizimin e lëvizjeve, i këtyre restoranteve, bareve dhe grumbullimeve, e minimizojnë shumë atë prekjen nga koronavirusi, po gjithsesi jemi një popullatë e cila shpeshherë nuk i nështrojmë rregullave dhe që nëse ne nuk i zbatojmë të rregulla, numri rasteve do jetë në rritje. Një shifër për shembull? Unë një shifër mund të them që ne mund të deri në fund të epidemisë, mund të vemi ke 150-200 raste mund të parashikojnë, ndoshta unë shpresoj të jemi gabuar, por që kjo, siç e dëgjova edhe sot, që të mos u masim ndeshje minutën e fundit, pra që ato që masat e marra që janë duhet të zbatohen rigorozisht, pra. Ne dhe popullata duhet të orientohet, të dëgjojë specialistët edhe të ndjek gjithë ato median e shëndetshme në lidhje me lajmërimin e bërë për grumbullimet, daljet apo dhe ankesat që kanë qytetarët, pra. Dhe duke qenë se përfshirë edhe ju, të gjithë ekspertët po thonë që piku është ende për të ardhur, a i kemi kapacitetet në Shqipëri për të shtruar një numër relativisht mesëm të lartë të njerëzve që mund të preken? Tani, po të shikojmë shifrat italiane, dhe më thonë, në numrin e madh të rasteve që kanë dalë koronaro pozitiv, pra që me Covid pozitiv, një pjesë e tyre, ke 20% që tyre në Itali, kanë pas nevojë për shtrim spitali dhe 10% që tyre kanë pas nevojë shumë për intensiv care, për të shtuar në reanimacion. Kështu që unë besoj që Shqipëria në kapacitetet e tanishme dhe me masat e marra, Shqipëria besoj se në këto numër që janë aktualisht, i ka kapacitetet e veta për të përballuar numrin aktual apo edhe pak më lartë të tyre për intensiv care, pa për shërbime në reanimacion. Po të marrin parasysh që spitalet e Tiranës apo dhe ato private e kanë kaluar të gjitha në shërbime publike dhe në rast të rritjes së numrit rasteve që ka nevojë për shërbime reanimatore, për reanimacion, këto do të nështrohen të gjitha rregullit apo të task force-s që të marrin trajtim të kualifikuar, specializuar. Ajo që mund të themun që kapacitetet njerëzore, profesionale, Shqipëria i ka në ashtu. Gjithsesi është bërë një thirrje prapë nga Ministeri i Shëndetësisë, unë jam dhe një vetë që kam aplikuar ke Ministeri i Shëndetësisë për të dhënë ndihmën time nëse ajo është e kontarsyeshme. Kapacitetet intelektuale, profesionale janë të mjaftueshme në Shqipëri. Edhe që gjithsesi Organizata Botërore e Shëndetësisë është në kontakt vazhdueshëm me aktorë drejtues në Shqipëri për të dhënë ndihmën e saj të mundshme nëse paraqitet nevoja. Por besoj se në këtë ritëm që kemi dhe përqindje e vogël e tyre që ka nevojë për reanimim, pra ne i kemi kapacitetet e nevojshme për të përballuar sfidën. Gjithsesi thirrja shkon prapë për qytetarët që nëse qytetarët respektojnë me rigorozitet të gjitha rekomandimet e dhëna, përballohet sfida. Nëse qytetarët nuk do të përballojnë apo nuk do të zbatojmë me rigorozitet këto thirrjen që është bërë vazhdimisht nga task forca, atëherë epidemia mund të shojë rritje dhe situata mund ta çojë edhe në kolaps sistemin shëndetësor. Siç ka kaluar dhe vende, jo Shqipëria nuk po kalojnë vende të tjera të zhvilluara me histori të madhe, me kapacitete njerëzore dhe resurse ekonomike të mëdha, si Italia apo Gjermania. Aq më tepër vendi ynë që në kushte të tilla e ka të vështirë për shembull nëse një numër i madh rastesh paraqitet në reanimacion. Ndërkohë, zoti Roshi, a ka një kohë të përllogaritur nga ekspertët, kolegët tuaj dhe ju vetë, sa kohë duhet virusit për të transmetuar, për të përcjell nga një person tek tjetër? Ka një shifër të tillë? Tani periudha e inkubacionit virusit është 2 javë. Edhe veçoria e virusit është se në periudhën e inkubacionit ai transmetohet.
ke njerëzit e tjerë, pra ke persona në kontakt. Pra dhe gjithsesi, pra ai maron periudhën e inkubacionit dhe kjo periudhë mbetet periudha më kritike për këtë. Siç është dita e 5 deri në ditën e 10, ditën e 12, sipas edhe të dhënave të epidemiologëve që merren në këtë fushë, thonë që këtu është periudha më e kritike që mbetet dhe transmetimi i virusit. Prandaj kërkohet që edhe kjo periudhë, pra 2 javëshi i karantinimit apo autoizolimit në shtëpi, është i domosdoshëm për gjithë personat që kanë një histori pra komunikimi, kontakti pra fizik me personat që vinë nga vendet epidemike, si Italia apo Greqia, apo personat që kanë të historitë të tyre. Dhe personat të tjerë të Shqipërisë që kanë kontaktuar këta personat që kanë ardhur nga Italia, pra duhet të izolohen 14 ditë. Kjo është periudha e artë e parandalimit apo e minimizimit të numrit të rasteve për koronavirus dhe komplikacioneve të tyre që kërkojnë pra ndihmë mjekësore dhe që duan të shkojnë apo një ndihmë të kualifikuar siç është reanimacioni. Pra ideja është të minimizojmë sa të jetë mundur nevojat për ndihmë apo për trajtim të mëtejshëm në reanimacion. Edhe të ulim numrin e vdekjeve, veçanërisht për moshat e treta. Ndërkohë, a ka një e fundit përpara se të ndahemi bashkë, a ka një dritë në fund të tunelit, ka një periudhë të parafort se kur mund quhet e përfunduar e gjithë kjo? Patjetër që ka një dritë, ajo atëherë unë them dhe gjej rastin që të lëshoj një thirrje për gjithë qytetarët që të bëhen të përgjegjshëm për veten e tyre, për prindërit e tyre, për familjet e tyre, për njerëzit e tyre që janë përreth, që të respektojnë në mënyrë më rigoroze vetë karantinimin në kushte shtëpiake. Njëkohësisht, kjo masat e marra pra, që shoqërohen me autokarantinimin, njëkohësisht, edhe me ngrohjen e temperaturave, me rritjen e temperaturave të mjedisit, pra rritjen e temperaturave, e bëjnë të pamundur pra virusin që të jetojë shumë gjatë në kushtet e mjedisit të jashtëm, që është dielli, pra, që është rrezatimi ultraviolet, e bën të pamundur që virusi të jetojë. Gjithsesi, respektimi të gjitha rregullave higjienike. Duhet konsumoj me ju, zoti Roshi, një informacion të momenteve të fundit, është pezulluar kontrolli bazë mjekësor, pra ai që në zhargon njihet si check-upi në të gjithë vendin. Çfarë impakti do të japë kjo? Nëse mund të na jepni një shpjegim. Tani kontrolli bazë është logjikshëm që mund të pezullohet pasi nuk lejohen personat dalin jashtë gjatë periudhës këtij koronavirusit. Është argumentuar që është pezulluar për shkak të situatës. Për shkak të situatës, nuk lejohet grumbullimi i personave aty në këto vendet ku bëhet kontrolli bazë shëndetësor, dhe gjitha kjo është një masë që shkon në ndihmë të uljes apo të minimizimit të efekteve që ka koronavirusi në popullatën shqiptare. Është një masë e logjikshme, e argumentuar dhe që unë e mbështes në aspektin epidemiologjik të saj. Pra çdo masë e marrë që kufizon grumbullimin e njerëzve, që kufizon kontaktin me njëri tjetrin dhe që shkon konform atyre rregullave të ligjisis që minimizon prapjen e virusit, minimizon prapjen e tij në moshat e treta, minimizon nevojën dhe kërkesat për trajtim në intensiv care apo në sallë reanimacionit. Zoti Enver Roshi, unë ju falenderoj që ishit në studion e A2 CNN edhe për bisedën që zhvilluam bashkë. Ju faleminderit dhe unë.